Unë bush plot një avë që kur kanë nisur fushata elektorale dhe tash më partit politike kanë zbritur në betejat për balë. Dhe sigurisht peshën më të madhe e mbajnë kandidatët për deputet. Do të lidhemi tani në Skype për të folur më tepër për fushatën elektorale dhe ecurinë e saj me kandidatin e Partisë Socialiste Elio Hysko. Elio, mirëseerdhe në dritare në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje, faleminderit juaj për ftesën. Elio, na thuaj ku kandidon, cila është zona jote zgjedhore? Unë kandidoj në qarkun e Tiranës dhe ne jemi një sër kandidatës të cilët kemi target group të dedikuar. Fushata ime kryesisht është bazuar tek të rinj dhe tek politikat cilët Partia Socialiste do të ndjekin në 4 vjeçaren e ardhshëm për të rinj dhe të reja tek këtij vendi. Ti tash me ke një eksperiencë të shkurtër në parlament, por si të duket tani që ke hyrë në fushat drejt për drejt me elektoratin? Jo, unë parësisht moshës së re, unë kam disa fushata që angazhohem me Partinë Socialiste dhe kam qenë pjesë, le të themi, e shtabeve apo ekipeve drejtuese të saj, qoftë në fushatën e 2013-s, 15-s, 17-s e tjera më radhë. Sigurisht që sistemi i ri e ka bërë këtë komplet një fushat tjetër, ku përveç angazhimit ton, i cili është dhe në fakt misioni të 36 kandidatëve në qarkun e Tiranës për Partinë Socialiste dhe sigurimin e mandatit të tretë, ne kemi filluar një fushat tjetër që është ajo individuale dhe sigurisht që ka shpeshtuar raportin dhe mendoj që është një gjë shumë e shëndetshme në fakt për përfaqësimin e qytetarëve. Çfarë u komunikon njerëzve kur i takon? Shikoni, marrëdhënia për shkak të situatës vështirë që po kalojmë dhe për shkak të kushteve jo të zakonshme dhe fushata është bërë më individuale, takimet janë në grupe më të vogla dhe komunikimi është bërë edhe më, le të themi, ndër personal. Pa diskutim që gjërat në cilat flasim janë disa, në rast të parë ka të bëjmë atë çfarë ne kemi bërë në 8 vjeçarin që ka shkuar. Është një rikujtesë për të thënë që gjërat nuk kanë qenë gjithmonë kështu siç janë dhe standardet që ne mund kemi vendosur qoftë në arsim, mund të flasim qoftë në infrastrukturë, qoftë në turizëm, qoftë në bujqësi apo kudo tjetër, nuk kanë qenë gjithmonë aty përpara se ne të vinim në pushtet dhe nuk mund të merren me qëna sepse janë pjesë e një rrugtimi dhe një angazhimi, le të themi, të shumë njerëzve në procesin e transformimit të Shqipërisë. Sigurisht që ne flasim për shqetësimet që qytetarët kanë, ato mund të jenë që nga infrastrukturoret tek politikat që impaktojnë drejt për drejt, dhe patjetër do flasim edhe për sugjerimet që ne mund të marrim. Ato, në fakt, un kam nisur një tur, le të themi, në atë që quaj palcën, le të themi, e ekonomisë të vetëpunësuarit, të djemdheve dhe të vajzave të cilët kanë krijuar një karrierë nëpërmjet talentit të tyre, ata të cilët kanë zgjedhur që të merren me pasione të ndryshme siç mund të jetë arti, siç mund të jetë sporti, siç mund të jetë le të themi zhvillimi i turizmit e tjera më radh. Sepse një nga gjërat që un kam përjetuar në cilësinë e kryetarit të Freshit, nga angazhimi dhe vetëria me të rinjt, jo vetëm në Tiranë, por në gjithë Shqipërinë, është shqetësimi për të ndërtuar, le të themi, ekonomi më të mirë, të ardhurat më të shumta dhe një mision më të madhe, por dhe diçka tjetër ka të bëjë me jetën sociokulturore të rinjve kudo që janë, si në qendër dhe në periferi. Dhe një nga tezat në cilat unë kam zgjedhur të përqendrohem ka të bëjë me industritë kreative, ku ne synojmë që të ndërtojmë një distrikt për industritë kreative, ku djemtë dhe vajza që merren fjala vjen me fotografi, që merren me dizajn, që merren me artizanale, që merren me produksion filmash e tjera me radhë, të grupohen dhe të paraqiten si një grup interesi dhe të kenë mundësi që problemet, shqetësimet, por dhe sugjerimet e tyre të adresohen edhe në nivel politik, qoftë në qeverisjen lokale, qoftë dhe në atë qendrore. Një nga gjërat e tjera që ne duam të bëjmë nëpërmjet këtij distrikti është krijimi i aftësive thithe të fondeve të cilat janë aty, qoftë në nivel evropian apo në organizma të tjerë, po për shkak sepse njerëzit mund të jenë pak të informuar ose mund të kenë, le të themi, nuk kanë aftësinë për të shkruar një projekt në termat evropian, jetë kjo institucion i cili ndihmon dhe asiston për të injektuar më shumë kapital të rinj. Dhe unë mendoj që një shoqëri e cila ka të rinj që angazhohen në industrinë kreative, të rinj të cilët angazhohen në teknologji dhe inovacion, është një shoqëri shumë e mirë dhe është e përgatitur për tregun e ardhshëm të punës. Kjo është vetëm një nga kauza që unë kam më për zemër dhe unë besoj që do lëboj fort edhe në mandatin e ardhshëm në parlament. E qartë. Sa mandate pretendon të marrë Partia Socialiste në Tiranë?
Republikan ka një objektiv i cili është për 19 mandatesh. Mendoj që është natyrshme, Tirana është gjithmonë mbështetëse e fortë, është bastion i Partisë Socialiste dhe unë jam i bindur që do të ngelet i tillë. Do të ngelet i tillë për shumë arsye, sepse në Tiranë janë bërë punë të mira dhe në Tiranë do të bëhen akoma dhe më shumë punë të mira. Dhe modelet në qarkun e Tiranës, se si administrohen qoftë në nivel lokal, pushteti, qoftë edhe në nivel qendror, janë mëse të qarta. Kemi një Tiranë e cila sa herë që është në drejtimin e socialistëve, ndryshon, ndërton, zgjeron rrugë, është një Tiranë e cila krijon hapësira rekreative, që ndërton qendra rinore, që ndërton qendra inovacioni, që ndërton ura, është një Tiranë e cila i shërben gjithnjëherë më shumë qytetarëve dhe që ecën në një ritëm të shpejtë, një Tiranë në cilën rritet vlera e pronës, po flas tu për Bashkinë Tiranë. Dhe kemi modelin më të qartë, mund të ishte modeli për 12 vjetësh i zaptimit të Bashkisë Kamzës nga demokratët, ku unë pata fatin e nderin Shërbeja për një vit e gjysmë si deputet i zonës, dhe mund të jo them, ishte për të ardhur keq, në 12 vjetë nuk ishte ndërtuar një qerde publike. Një qerde publike nuk ishte ndërtuar në 12 vjetë në një teritor me 160.000 banor, në një teritor ku mosha mesatare është 27 vjeç, nuk ishte ndërtuar një qerde publike. Dhe kjo nuk është retorik, kjo është fakt. Dhe unë mendoj që qytetarët e Tiranës, të Kamzës, të Kavajës, Rogozhinës, ndërmjet atyre të cilët pushtetin e kanë thjesht një instrument për të shërbyer vetes dhe një grupimi të ngushtë njerëzish, të cilët janë rreth tyre, dhe Partia Socialiste, e cila nga dita A, e këtë besoj që mund ta them me Kamzën, mund ta them me plot gojën me Kavajën apo me bashkitë e tjera, e përdor pushtetin për të ndërtuar minimalisht kopshte, shkolla, gjimnaze, të cilat janë të një standardi të ri. Neve kemi projektuar 4 kampuse të reja universitare. Janë arsye të jashtëzakonshme për të votuar këtu në Tiranë. Qoftë se neve do japim një standard të ri studentit, të infrastrukturës studentore, universitare, unë mendoj që kjo është një arsye e madhe dhe unë besoj që ne do të kemi mbështetje gjithatë madhe. Objektivi jonë është 19, unë jam i bindur që me ka angazhim që unë po shoh nga 36 kandidatët, që unë po shoh nga Partia Socialiste, po dhe mbështetjen e madhe që ne marrim nga djemë dhe vajzat të cilët janë përfshirë në politikë, unë mendoj që mund të arrim dhe 20 mandate dhe mendoj që duhet të arrim dhe 20 mandate, sepse në zgjedhjet e 25 prillit neve do shkojmë për të bërë një bilanc jo vetëm të asaj që neve kemi bërë si qeverisë e vendit, ku neve sollemi shpresë në vitin 2013, ku neve në vitin 2017 bëmë një fshesë të sistemit, qoftë në sistemin e drejtësisë, qoftë në administratë, dhe duke i dhënë hapësirë ekselentëve dhe duke i dhënë hapësirë meritokracisë, unë mendoj që në 25 prill në zgjedhjet 2021, Partia Socialiste do të vijë si një garanci, për qëndruar aty kur fatkeqësitë godasin vendin, si garanci për të çuar përpara reforma të cilët të tjerë nuk kanë dashur që të çojnë përpara, dhe mendoj që do jetë një garanci për rigjenerimin qoftë ekonomik, qoftë social, qoftë shëndetësor të situatës. Dhe mendoj që ndërmjet nesh dhe atyre, unë nuk i definoj dot, dhe nuk besoj që ka njëri që i definon dot, çfarë është ai koalicion, nuk gjej dot një term për ta përshkruar, mendoj që qytetarët e kanë zgjedhën shumë qartë. Dhe ata do të japin një bilanc për çfarë kanë bërë si opozitë. Sepse është diçka që ti mund të shkosh dhe të premtosh. Është diçka që ti thuash, ne do të bëjmë një gjë, dy gjëra, tre gjëra e tjera me radhë. Por është komplet një gjë tjetër të kesh besimin që do i bësh ato gjëra. Pra, te qytetarët është perceptimi dhe besimi dhe të gjithë din këtë që kur diçka Partia Socialiste e thot do e bëj, do i rindërtoj shtëpitë tërmetit. Do kujdesem që në pandeminë të marrim vaksina dhe të vaksinojmë shumicën e popullatës, jo për fushatë elektorale, por për të vaksinuar njerëzit në mënyrë që neve e para njerëz shpëtojmë sa më shumë jetë të jetë mundur, që by the way, këtu gjeve një hapësirë për të kritikuar formatin e shëmtuar, primitiv të prapa mbetur të fushatës që po bëhet, me flamuj, me tantame, a thua se nuk dihet që partitë politike në Shqipëri mobilizoj njerëz dhe mund të organizoj një pritje, duke mos vendosur të parën shëndetin e qytetarit, por duke vendosur të parën etjen për pushtet. Dhe këtu, në fakt, gjej kritik. Për të vazhduar, vaksinimi bëhet në fakt për të shpëtuar sezoni turistik, që është një nga halkat më të rëndësishme që ka ekonomia jonë. Dhe kjo duhet jetë një gjë e cila duhet jetë qartë për gjithë. Kjo bëhet në mënyrë që Shqipëria, kur të vijë qershori, koriku, gushti,
jetë gati, të jetë e hapur, të ofroj mundësimi pritje dhe në më në fund të rigjenerojmë ekonominë. E qartë. Elio, sepse i kemi dhe minutat e kufizuar, unë të falenderoj shumë dhe të uroj shumë suksese në fushat. Shumë falenderit dhe juve, ju përshëndes. Falenderit.